Këngëtarja e njohur Xhensila Myrtazaj sapo ka bërë me dije diçka lidhur me projektin e saj të radhës muzikor. Këngëtarja ka postuar një story ku bën me dije se kënga e radhës do të jetë një bashkëpunim me Kida. Dhe të gjithë mendojmë se a do të ketë sukses ky bashkëpunim mes dy këngëtarëve kaq të njohur, ose më saktë, sukses do të ketë, por si do të pritet nga fansat. Duke kujtuar se një sekuencë të vogël Xhensila e ka publikuar edhe në rrjetin social TikTok, teksa këndonte këngën e re që po vjen së shpejti. Por kujtojmë se më herët Xhensila gjatë një interviste ka fyer edhe për vështirësit që ka hasur gjatë fëmijërisë së saj. Ajo tha se gjatë gjithë asaj periudhe ju desh të kuptonte se çfarë ishte jeta. Në fund Xhensila ka falendëruar nënën e saj, që edhe pse me vështirësi ja ka dalë të arritë dhe ta edukoi atë dhe motrën e saj.